lutem. Je që një ishi ark, futi blok, jo mute, kushdo që shan blok shiu racën në pill, kushdo që shan blok. Nuk ju që thoni mirë ja ka bo, mirë ja ka bo, ja ullon zotit të motrat e juja dhe të familja juve. Bishe, mu nuk më vje mirë, a kupton, po ikni tash se s'kam hy me bo këto muhabete, me marr audiencë për gjona kështu. Më erdhi keq edhe kaq, sado është Suada, mund thoni çdo lloj menimi, unë kam menimin tim, bishe, nuk ma kari ça menojnë rë. Djali keq ju tregu keshi. Po kesh mani në vllaj më vdek motra, unë se kam lënë me e shajt në një mër, a kupton, më tha për Klevin, unë Klevin e kam shok ngushtë bishe, kam haj buk me Klevin. Edhe, a kupton, unë biles duhet t'i dilja në krah tit me i thënë po qa dush, jo me i thënë leje mos e shaj. A kupton? Qa ka pas Klevi sherret e veta, hallet e veta, bishe, unë e kam pas shok atë, biles e kam pas më shumë shok se ju. Që më thuti mu, të ka shajt, që faj kam mos, unë i kam thënë aty, biles kam pas ik, edhe më shumë kam arrinat për këtë çështje, pse iksha. Ti më thu mu, rri aty, unë të i thënë rabe, më bë follow, më bë follow, qia rob, na thu dhe shok. Po qa kujtës për se fusas live mo i kam fut blok, jo unë follow, blok për kokë qunë. Kushdo që s'më respekton e bishe blok. Qa do të thonë të të respektu si shok, apo? Të të fut live, të të bo, të nejt, të bo shaka. Që është në shaka tjetri nga rob mu rrika aty ti. Jo për bishe se s'flet më me murë, kushdo qofsh, si rrike ti të mbo mu. Paktën i thuj fjalë leje, a kupton? Leje mos e shaje, apo se sa vlen, ose ika, apo. E kupton? Se ku kam nevojë unë për cash money? No cash money, a kujto se kam nevojë unë për ty? Që më ke bë ti mu? A? Unë të kam dalë për herë në krah, më kanë shajt mu në komente. Kanë shajt mu në komente. Në komente, edhe mu janë të më sha këtu tani. Po jo ora ai, nga që ai, a kupton, po hajde nejse bari leshtë. E më vjen natë për të i thënë boni follow, boni follow, ti kapim këtu, s'më kanë ullë në për poste, për mu e kishte ai. S'më ka u post, unë të kam fut live. Vetëm 2-3 veta, tha më kanë ullë tu, tha, tjerët asnjë s'më ka ullë. Po Fabio ka hy me atë gjithmonë, o bishë. A kupton, Fabio e njeh atë, po ky s'e njeh atë. Ç'a më i thon Fabio? Fabio e njeh vlla atë, ç'a do bëj Fabio, ç'a t'i thon Fabio? Fabio e njeh vlla atë, po ky s'e njeh, a kupton, pa ne i thash ti. Ky s'e njeh, se me e njoh edhe ky me e pas shok, s'kem shkon ç'a më i thon, o bishë. Po prapë i fjali i thuhet. Ja kupton. Se unë si kam lënë në njonin me shajt. Po s'ka gjë cash money. Kurse Fabio e njeh atë, për Fabio e ka shok edhe atë, kurse ti s'e ke shok atë. A kupton, ty takon me dal. A kupton. Po s'jam të u marrë o çuna me muhabete TikToku, me sharje, me gjona, o bishe sa turp, o vllai, mos i shini rob muhabetit, o vllai. Nuk jena gratë sharje, është burë me hy me u sha, me u bën TikTok, llumi e shoku. Amon, kur i kena pas bën ne këto gjona, vari kare. Greza mrojti, lena të muhabet, se tjetri edhe ngec. Po jo, se dele burrë, burrë, nge dele burrë, a kupton, paktën, ore Fabio e ka shokët, s'kam ça me i thon Fabios, po ky se një fare, a kupton, paktën ky duhet dali, se ky rri me mu 24 orë, a kupton. Tani si të rrish me mu 24 orë me të shaj tjetri? Vlla, unë nuk rri dot me një bishe që ta shaj i shok, një që i them shok. A kupton? Unë s'rri dot të shoku, për shembull me të shajt një që rri unë këtu nëpër live, për shembull çuna. Po, më redër, po, qa me u marrë. Nuk është ta shuaj. Po si thash gjë, si thash gjë, po mirë s'më erdhi. Me një vetë, po e di që e çuni mirë, e di. Po them që e çuni keq, po të paktën normal që edhe unë mërzitem kur e shoh më redër, ai më shan nga ropta, ai thotë më bëni follow, të kap 10.000 follow. A kupton? Ai unë shahem nga familja, nga ropta, ai thotë më bëni 10.000 follow, se ma kanë mbyll adresën. Edhe njerëz të tjerë, po na kanë. Me rob shpije i shoh të gjitha unë. Më kanë sharr ishin Kari, në bërë qa me ne të folë. Qa me ne të folë, bishe këtu është s'duhet me u marrë me asnjë, bishe duhet me pa punët e tuja, hallet e tuja, mos me u ngatru hiq. Edhe s'duhet me i majt kërkujt anën këtu e shoh. Këtu duhet me pa veç drejt. Se këtu s'të maj njëri anë, bish. As me të majt. As për mirë, as për keq. Ka të bësh e tash që me bë. Edhe për Suadën nuk du me komentu, me dal me bo, po gjyna pasha kokën e familjes, o femër o davo. Më rëp shpije më erdhi keq. Hera parë që më dhimbset Suada, s'mu kam pas dhimbs njëherë, kam pas urry atë lloj personi. E urreja Suada Muçën ka qenë personi më i urryshëm. Po, e ka meritu, thët njani. Ja, re, se se ka meritu. O grece, të rizot. Jo, re, se se ka meritu, se a femër, mos i qini rëp në pjesë, mos ju sprovov Zoti. Mos i qini motrën, se vjen, mu për shembull nuk kam këtë lloj tipi që të më bëhet qefi për një femër, edhe me qenë edhe hasmi im, kupton, mund ta menoj para se me noll diçka, për shembull mund të them, u, të kenë t'ja bëjnë, e kupton, po me i noll nuk më vjen mirë. Ja, është parë, po. S'është ai Klevjo, po është mrena ai Klevjo, duhet jashtë. Është jashtë, ama Klevjo, le burra që na bënë, ma Klevjo, sa. Ama Klevjo, inshallah, o zotë. Duhet jashtë ai Klevjoli, bishe, ai duhet jashtë, ai është, duhet jashtë ai. Do dalë shumë shpejt, o zot, nuk i lutem zotit për asnjë gjë tjetër, është dhe natë krishtlindjesh. Sa më shpejt free gango, krejt komentet. Duhet jashtë ai. Po çuna, ishin ca komentuesa kështu që shkruajnë gjona, ishin këta. Zënë mirë çështje. Po po. Suadën, po arë burë sikur qa u bo, burë, gjyna vëlla rëpte motra, se të në i gjë, gëzojeni. Do dali për verë si kobra, do dali më edhë, rëpte. No lasciamo figur. Sa njerëz që jeni më dha, me u bë qefi për shembull, qia rëp se rrafi femër, e qia rëp në pjellë, vlla, ku ka shku burrnia, ku ka shku menimi shqiptarëve, vlla, knaqen. Sa mirë ja bën, thot dikujt. Po ikë vlla se s'është mirë asnjë gjë. Qa është tu ndodh? Rëpte motra kanë me harë kokën në Tilaqan, më vdek motra kanë me u vra këtu në TikTok, ma e men në Tilaqan, ruhe këtë video rëp. Ruhe me screen recording, pasha kokën e familjes kanë me u vra për këtë TikTok. Po s'po e kuptojnë. Ma e menër. Ruhe këtë video. Kanë me u vra. Pasha kokën e çunit kanë me u vra. Ka për ta harën e njoni. Hajde sa ta hajnë e njoni të futet në dhe marrin frikë të tjerët. Me ushqim byth. Por me ushqim byth është me mjaltë. Me ushqim byth, a me mjaltë. Po them të hash dhe, o vaj. Për që kjo, o laç? Hmm? Të ti i merr vesh të gjona. Po kjo? 750, shive numrin. Rëp të pije ky Greca, më vdekshin rëp më ka mbrojt shumë herë. Me rëp të pije Greca, edhe bravo i qoftë. I thot mos i shaj, mos i bë, rëp ma në herë, kështu që si kam bërë një gjë Grecës me thënë wow. Valla dhe Greca. Rëp. Në rëp shtëpi thuj ç'a dush pa i Greca ma ka majt krahun shumë herë. S'më le me më shaj të paktën. I thot sikur ore, sikur dhe më ashtu për të paktën e thot i fjalë, i thot le o vlla. Le të vazhdoj ai. E ma si të jetë audiencë. E ma si të jetë audiencë. Jo me rëp shtëpi më ka mbrojtë ti laç jam për kokë familjes, një shumë herë kam gjuj i thot rëp, të paktën fjalën e burr, sa ai aty të mund t'i bëhet dhe qefi që më shajnë. Po fjalën e thot. Rëp. Mrojën se du pa jetë. Me rëp shtëpi të kam vënë re. Nuk të harroj, thot Greca. Rob të kam respektu më Greca. Nuk e bo dhe ti vetën. S'jam tu marrë unë në bishe, nuk jam unë kategori me hy me sha, më burr, mos i shini rob në pidh, unë njifem për tjetër gjë. Qa ke, s'jena në tipa që rrim tu sha, jam sha, jam lodhër, jam ngjirë tu sharë, që të qaj më. Po, si. Kush të ka mërzit? Jo, më rëtë një mër, qa më mërzit? Pa jarë, qa mërzitem unë? Më shumë mërzitem nga njerëzit që njoh e bish. Për shembull, qa mërzitem ose më shajnë këtu në TikTok, ku ma kare më bërë. Ata s'ka me qenë kurrë si mua bish. E kupton? Unë kam familje, unë kam o GTR, ku je Pablo? Unë kam kalamaj, unë kam shtëpia, unë kam gjona, unë kam çdo lloj gjëje vllai. Lek, shtëpia, makina. A kupton? Qa nuk kam, ku krahasohen këta me mu? Ma gjej njërin në TikTok që krahasohet me mu. Minimumi s'kam familje, kryesorja, familje, familje, fëmijë, gjona, gru, alkare, rrugëve, kat. A kupton? S'kan asnjë gjë o bish. Unë jam pa ne mu rrejnë mu, se unë jam tregu pidhnone, kam bo fëmijë, kam bo gru, kam bo shtëpia, jetoj mirë, iki bëj pushime në Mykonos, iki qia robt, e knaqi familjen time, i çoj nonës lek, e majmë pa punë, gjithë familjen, nuk puno asnjë të familje, i maj unë, do të ti i ma me TikTok, më plasikari, a i maj, se me qa i maj e puna ime, janë të marrë lek tu njerëz mbeturina. Unë të paktën për herë ju kam thënë o njerëz fal jush jam këtu ku jam. A kupton, ju mi keni dhënë. Po ja u kam pranu për herë dhe për herë kam nejti thjesht. Kupton? Kurse unë maj familje në bishë, unë maj unë s'jam rangu këtyne. Unë s'jam rangu, unë vërtet kam vese, gjonat e mia, pisliqe që bëj dhe unë, po unë maj familjen, maj plakun, maj plakën, maj grun. Gruaja ime bë dhe ajo nga 10.000 euro në muj, po me reklama me gjona, se ka me brende, me Fashion Nova, me çdo lloj, me Temo në Gjermani e çka janë këto, o beni. A kupton? Kam, jam të bë me dy fëmijë, vesh, drita, ujë, gjona që paguaj e bishe qia rëp, shpenzime të hëngme të pime. Kam ble dadon me e majt në shtëpi tajlandeze. A kupton? Me pastruse në shtëpi. Qa du më unë? Gru po, kalamaj po, dy çuna. Familje të madhe po, njerëz, makina, lek, shia rëp, kudo që shkojmë respektojnë njerëzit, jam njeri me fytyrë. A kupton? Jo njeri alabak, njeri pa fytyrë, njeri pa besë, njeri pa moral. Kush më ka shajt, ja kam qi motrën pidh. Kush do qoftë, motrën mu në pidh ku ta ketër. A kupton? Kush do që na ka shajt, e kemi shajt. Kush do që na ka ranë qafë, ja kena shi rëp, me sa mundësi kena pas. Kush do që na ka ul, ja kena, e kena shi rëp dhe ne e kena ul. A kupton? Me aq mundësi sa kemi pas, jo jashtë mundësive. Nuk du, nuk më pëlqen me hy, me u sha, me u bo me njerëz, me bo gjona në për TikTok e varikarin. Nuk më shkon, nuk jam ajo lloj kategorie, jam 32 vjeç o shok, jam me dy kalamaj. Nuk jam kalamar me hy, me bë si bythqir. Njeriu rron për i pikë sedër, se edhe njerëzit shofin këtu, a kupton? Ore ju që më shkruani Fabion, Fabion, Fabion e kam vlla, bish, unë kujt i them një vlla, a kupton, Fabio është mërzit një 2-3 herë kot me mua, a kupton, me gjëna, kështu, po unë si kam bërë një herë një gjë Fabios, po edhe me i thënë një gjë Fabios, edhe me i thënë një gjë Fabio, Fabio thot ça të doje bishe, ka Allah çdo lloj gjëje, a kupton. Ça do të thotë, edhe sikur me më shajt, nuk i kthej përgjigje, as nuk i them asgjë. Jo puna, a kupton, unë i herë kam bë i herë me atë dhe kam maruaj më apet, nuk, kështu që nuk jam unë ajo lloj kategorie, ashtu që unë, edhe me e thënë një fjalë, Fabio mërzitet, bëhet, a kupton, duhet me e kuptu, edhe duhet me qenë i zgjuar. Kështu që të rrafin Denisën apo zat. Po mirë më le ta rrafin sepse e rref në një, okej. Okay. Gruaja ime nuk merret me TikTok me prek kush o bish. E kupton. Pastaj me prek kush. Mos na sprovofta zot. Pasha kokën e çunit. Për në shpinë e shesim vdek mo, qa, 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 i shes krejt, më vdek motra, qa të kem në shpi i shesi, me rëp shpije. Edhe kalamajt i merr i çoj në jetimore, më vdek motra, me rëp shpije, i them do rrini aty, po do t'ja qi motrën, mund të ekzekutoj 50 veta me më rraf kush grun, më vdek çuni. Kush me më rraf më grun, nga një terezi, valla. Me rëp shpije, i marr kalamajt i lej në jetimore, për kokë çunit. Më vdek ta i denaro, Nuk e keni idenë se ça mund të bëj për kokë çunit. Po zot mos më sprovo, se e shifni. E kupton, a, po dali gruaja ime me shaje dhe me bënë për TikTok, normal që, e kupton, po gruaja ime s'merret me TikTok, as që shan njeri, as që bo, shaj unë. Po ka bolën e njonit më preki mu. Po që thotë njoni këtu grun, grun, unë ja qi motrën, më kush t'jetë më i forti i botës, me me minodh gjë për shembull mu grus time kështu, më vdek, më vdek ai denaro, më vdekshin kalamajt, më vdekshin ça kam në shtëpi, për atë Kuran, për atë Allah, nëse nuk ja qi motrën me shujt i fis të gjithë, mrena orës, mu qifshin tanë robt e shtëpisë, më vdekshin tan ça të kem për zemër më vdekshin. Për atë Kuran, ma vraft Allahu familjen. Ka thu osho. Ka thu bu. As nuk e menoj më më vdek të motër. As nuk e menoj më për kokë të çunit. A ku dhe pa, po dali gruaja ime, të shajnë për TikTok, e të bëj kështu. Edhe ta bëjnë. A kupton? Po gruaja ime nuk merret me TikTok, me shaj njerëz, merrem unë. A kupton? Në njoni kush ka bole për mu, bujrum. A kupton se jam i fort me leke, me shoqnie, me ça t'ju çoj kare, po s'do rri të tregoj këtu unë forcën time dhe mu marrë me u bëj fort. Unë ja qi motrën më të mirit kush më bjen në qafë. A kupton? Në punë të mia, në hall tim. Kushdo që më ngacmon ja shkërdhej. A kupton? Kushdo qoftë. Kushdo qoftë ja shkërdhej tënë robt bëm me më ngacmu, a kupton? Mos ngacmoj njeri shoh hallet e mia, i iki problemeve, du t'i ik se e njoh veten time, ça psikopati jam, a kupton? Edhe du du përherë me pa me pa përherë hallet e mia, punët e mia, munohem përherë dhe me i ul gjonat, mos me u zi, mos me nuk çojnë gjë këto larg, po mos na sprovov Zoti robt e motrë. I keq, nuk ka lidhje për i keq e bish, nuk jam i keq, çdo kush është i keq për familjen e vet dhe për veten e vet. Më kupton. S'ka gjë. Po të shante Klevisi, po më plasi kari se po më shante Klevisi. Le të shaj, s'ka gjë. Jeta është e gjatë. Çfarë do merrem me Klevisin dhe shkojmë në burg. Më shkrujti i shtokët në bohemi, Tarzani, Kozi. Priti jeta shumë, ose kam atë hasmin shtim të live. Dola, është? Jam si e ka live. Ikni ju ore. Po çuna, ishin i këta që shkruajnë kështu. Ka sha ky të ka bo, a hiqini mor burvari karin apo ikni njëherë ju komentusa pi t'rrofsha se ju keni shkru tu bo ju boni intriga ju qifsha motrën juve që vini këtu që më thoni mu kështu intrigash o ju qifsha gratë në pjellë ikni se ju keni shku anej tu tu i thënë po të shan ai po të ul se unë s'kisha as ul as një thjesht dhash mendimin tim për Suadin i thash më vjen keq se më vjen mirë gjynafi thash ik mbylle live mos qaj thash se që kam mërzit më vjen shumë keq kaq Normal që më vjen keq për i femër. Me u rra. Sado Suada edhe mu ma ka sha Suada fëmijën e gruan e familjen. Po prap më erdhi keq. Se jam njeri me zemër. Nuk jena njerëz rëpqira. Me pas urrejtje për i femër. Për çdo lloj femër shqiptare që të jetë me i ndodhi gjë më vjen keq se a femër, a nan, si do të jetë. Rëpqime, rëpqime, po a femër. Gjynaf, a kupton. Më vjen keq o shoku, kam mendimin tim, kam ndjenjat e mia, nuk do dal unë të them. O, ja kanë bë mirë, këne ne kat. Në këtë menoj e bishë, më vje keq. Kushdo që ja ka bë, a kupton, ka punë të veta, gjërat e veta. S'i gjykoj ata që e kanë bë. A kupton, s'pun kam unë çdo kush bë çdo gjë, dikush qihet mbythë shoku, çfarë i them mos u qije. Qivar bëj ç'a dush. Po mu, si kozak, më vjen keq kur e shoh një, për shembull, një person si Suada që unë e fus live, si do është, unë e njoh Suadën. Më erdhi keq alla. Me rob shtëpi, sa do e kam inat Suadën e urrej, me rob shtëpi është njeriu i urrym për mu Suada, unë Suadën e urrej si njeri, po për kokë familjes, mu dhims alla, më vdekshin rob. Më erdhi keq. Nuk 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 e them As për më u viktimizu që gjas me të marrë lavdrata, bravo, nuk ma kari për me marrë lavdrata, unë nuk jam, unë jam shejtan o shoku, nuk jam rob. A kupton, po tani diçka që është, tash jam shejtan. Po, shejtan. Me kuptim që më erdhi keq o vlla, më erdhi keq o vlla. Tani ça, s'do s'do thena ne mendimin ton, edhe edhe për mu njerëz kanë thënë mendimin e vet. Në çdo kush. Po nuk është ajo, nuk është e hijshme, po mos ja qi robt, më vdekshin robt është. Ma kish bo kush mu pasha kokën e çunit se di. Më vdek ma, po. Më vdek denaro, me rob shpi kisha shit edhe bythën e kisha shit. Për kokë të familjes e kisha marrë, bythë shimi isha bo, e me rob. Po qa nuk isha bërë, më vdek të motra. O nuk ma të kari, o burg, o ja kam qi motrën. Hapu, me rob shpije. Qa të thënë, bë? Për kokë çunit. Kush gjen kënaqësi tek videot e poshtrimit të një femre është kafshë. O vllajm, po jo, o vlla, se nuk jam ashtu lloj tipi. Më vdekshin robt. Po kanë gjetë, kanë, o vlla, njerëzit janë me asmërira, ja qifsha motrën pidhi, i kanë vra tjetrit vllajnë e nuk ka prek ndonjëherë femra, o shoku. Mos i qini rob muhabeti, se kush thot bravo, nuk o burrë, o vlla. Më vdekshin rob. Po njerëzit janë me, o vlla, njerëzit janë tu pas asmërira qia rob me kriminela, gangsterra, çuna me emër, o burr. Mos i qini motrën, o vlla. Mirë ja kanë bë, thot njoni, po ti nuk qe këtë burrë, më dha, ti qe ke legen, o shok. Nuk o normale me thënë për i femër mirë ja kanë bë, o vlla. Tjerët, o vlla, janë me asmërira njerëzit, o shoku. Mos i shini motrën, janë me asmërira, kanë vra vllezër, e kanë fut burra nëpër dhe. Me rraf Suadën që ja rraf, se normal që. O vlla, nuk ka lidhje Suada, është personi i urrym, o vlla. Edhe unë e urrej, o turbo, ja shifsha rëp, nuk ma kari për Suadën. Po gjyna bablok se, a femër, o vlla, nuk, mos ja shi motrën. Nuk, nuk bëhet, është, është jashtë normës, mu nuk po them, unë me rëpshi unë e kam inat Suadën, po mu ka dhimbës në shpirt, për kokë familjes, kanë marrë tanë familja, isha në gjumër. Ai sa keq i kanë ardhë shtëpive të mi për Suadën. Pa e njoh, gjynaf, a femër, nuk dhunohet i femër, mos i shini motrën. Unë jam kundra kësaj gjëje, bishe. Tani çdo kush ka mendimin e vet, unë unë si personazh që merrem me rrjetet sociale që normal që do do ta komentoja edhe këtë çështje, se me këto punë merrem. Apo të do ta komentoja dhe as nuk po i ofendoj atë, sepse ka ofenduar se rri çamë se ai atë do të shahet nga robt dhe nga motra. Apo pa i ka për ta gjetë ditë shok, se ka të gjatë. Kush është ka nis, ta garantoj që nuk e ka të gjatë. Ka edhe këtë fund të keq. Me rob shtëpi. Nuk i uroj askujt fundin e keq. Edhe Firen kur e kanë rraf, mu më ka shajt nga robt e nga familja i. Kur e kanë rraf Bakajt, kam thënë gjynaf, me rob shtëpi. Gjynaf e bishe se. Për herë për viktimën të vje të vje gjynaf. A kupton? Mu më ka ardhë edhe edhe kur e kanë rraf atë, edhe se më kishte shajt nga robt, kam dalë kam thënë gjynaf për Firen, me rob shtëpi. Edhe i kam shkrujt atë ditë. I kam thënë ikë se le nam çaj të bërë. Rrot kari, ke bë 12 vjet burg, çaj të bërë. Ki pak sedër, edhe. Ki pak ashtu çaj të bë të të u rrafe të u bënë për TikTok. Kaq i kam thënë. Ti që shkruat koment, unë ta shi motrën pidh, veç bëne provë me e menu, jo më me e bo, pidh motrën. Që na dine, ta shi rasën pidh. Ti që bëne koment, rëp të motra edhe me, edhe me imagjinat nuk e meno dot. Ta shi motrën pidh, ta marr babin ja fusi kari ngoj live, pasha kokën e çunit. Jo me murë. Që bën atë komentin, ta marr babën live, ja japi karin goj, 70 vjeç. Jo me mu, jo me mund të shi motrën me lek. Mos komento këtu mu. Hape me adresë origjinale dhe komento. Jo me adresë false. I rrëpsh. Hape adresën tate origjinale dhe hajde komento. Edhe më thuj mu. Legen, me adresë falsa, me zero follow, të bë mu presion, unë ta qi motrën. Hajde me origjinalen edhe shive që të them. I rrëpsh, me adresë falsa. Ke mësu me hapi adresë edhe. Legen. S'kanë byrë, për, për kokë familjes, për jo, bu. Jo, bu. Edhe për atë bishe, kur e rrafën, thash, për çdo njeri që kanë rrafë, vëlla, me rëp shtëpi, edhe Aronin e kam shok, po kur e rrafën gjak ftohtin dhe mu më ka sha gjak ftohtin nga fëmia, nga familja, më ka sha rëndë, merrte ju nafër burr vari karin. Bishe, po u rraf tjetri, po u bë të vjeç gjynafër bishe, kushdo qoftë, me rëp shtëpi. Po ti jesh pak rëpë, po që na vari karin në burr tani. Po për Gucci. Gucci e bishe e ka kërku vetë. Ka shajt shokët e vetë bishe. Nuk shajnë shokët. Nuk shajnë njerëzit në për TikTok e bishe, se ka pasoja. Gucci ka ranë humlesh e bishe. A kupton? Edhe e pesha i bën. Pa të ranë humlesh Gucci. Me pa të bë borxh Gucci atyne. Pa të ranë qaf. I pa të detyru me gjujt. A kupton? I pa të detyru Gucci me gjujt. I ka shajt shokët e vetë që ka harë buk, nuk shajnë shokët, vëlla. Tjetri s'po të shan, po del po e digjeneron live, i herë, dy herë, pesë herë, 10 herë, avash pak. Njerëzit me gjak punojnë. Ka ardhë kohë e keqe sot. S'fal kush. Ja bone kujt borxh, më vdekshin rëp s'ta le kush. Më gjoni mu. Po mos shifni që gjejnë këta pemthymat. Edhe i them ati fari, pse si fol Aroni ti? Aroni që komentoi, apo kësa frikë ke Aroni? Ë? Ku ke frikë ti, e po ka mbyll muhabetin. Jo, se ke mbyll muhabetin ti. I ke frikë nga i 10 në gjakër. Të të niset aty ai, e di ti. E pe atë se komentoj fare, se Aroni ças tha, i tha edhe Suadës, i doli kundra. I tha, ja ke nevojë për ndonjë gjë, ça do? Ça si tha? A kupton, edhe ati si tha, se si jam ati. Me ka marrë të merr Aronin, e di ai që ka për ta mbërthy Aronin. Po do ta hash, ti do ta hash, mos ki merak. Ta garantoj unë që do ta hash, kështu siç po vazhdon. Do ta hash. Do ta hash shumë keq. Kur ta hash. Kështu siç ke Kështu siç ke nis ke për ta harë. I foli Aronit, fare, a kupton, Aroni se përmeni hiç, jo, s'ka gjë Aronit. Aroni qa si tha? Live. Qa si tha? Arrët! Më sha mu se menon se jam i thjesht e kështu, ne, ne. S'ka gjë. Kur ta marrësh vesh, e, kam lënë Zotin në 4 të mjesit. Zotin të kam lënë ty e dakë, me rëp shpije. O Zot, i lutem Zotit për ditë për ty, me të rujtë. Për Zotin. Të kam lënë Zotin, më vdekshin rëp. Pa i ke burë se dhe ju që komentoni, burë jeni legena disa, burë thoni bare karën, mirë ja kam bo, pa i ke mos i shini rëp muhabetit, e burë qeni të thona, jeni burra, jeni legena, burë. Mos i shini rëp muhabetit, o shok. Nuk është Suada në një lloj kategori për me thënë qia rëp të vlla. Po i, o, mos i, se di e shoku, me rëp shpije kanë gjetë, s'ka Suada as vlla, as baba, as njeri e burë, rëp pa rëpër, më vdekshin rëp. Pasha kokën e çunit kanë gjetë rëp pa rëpë burë. S'ka njeri e burë, s'ka njeri, qa ka me bë Suada shkoj. S'ka as njeri as fëmijë as. Fëmijën e ka të vogël, çfarë do të bëj. Ja kupton. O GTR, o Bablo. Ti që e, ti që vjen me këtë adresën false që shan, hajde me adresë origjinale, po nuk ti.